PDK-s në shumicën e komunave, ku ishin e dyta dhe e treta, kjo është, besoj, një prej qëllimeve që i ka pasur zoti Kurti në këto zgjedhje. Hiç nuk u mërzit shumë për Prishtinën, as nuk u mërzit shumë për Prizrenin, u gëzu për Mitrovicën edhe për komuna tjera, por mos harroni që një kartë të fortë e ka në zgjedhje nacionale. Këta u banën bashkë. Këta u banën bashkë, këta janë bashkë. Këta janë ata që kanë qeveris 20 vjet mas, për gjithçka kundër VV-s. Këta janë bashkë, ja, dëgjam, këto ka kartë. Këta u banën bashkë, nuk na lanë me bë institucione. Po si kartë, po s'është ashtu. Jo, pse s'është ashtu? Ka dhënë se s'është ashtu. Dënoj. Ka dhënë se s'është ashtu. Këta u banën bashkë edhe me 17 shkurt 2008 e shpallën pavarësinë e vendit. Ajo është diçka tjetër. Ja, mos e janë bashkë, janë parti shtetformuese, edhe këto dhuje, sa o korrekte. Po, ajo është ajo është. Po s'është turp mu bo dy parti që kanë kriju shtetin e Kosovës bashkë, zoti Tërnovi. Nuk dëgjam, po, bile është, bile është, ti unë e kom prit me ju që me thonë, hej, po shumë mirë, bravo. Bravo. Po çfarë bravo që janë bo bashkë? Po pse jo? Ta pranoj. Pse jo? Po çfarë ajo? Ajo ato parti ruse, ajo kanë drejtë ato. Kanë drejtë apo? Kanë drejtë apo? Jo, më ka drejtë. Por janë dy thonë se Po je ma korrekt, Blerimi po e prish muhabetin e rodës që thojnë. Po po ka i priun sonte me prish muhabetin. S'është muhabeti i odës ky. Vesh mos ta bojmë. Na e kemi ka herë i bojmë do metafora. Metafora. O, ka qenë akademi për more. Shemon si intermezzo, çfarë shkruan një shikues që është shumë i vëmendshëm që na shkruan çdo mbrëmje. Edhe i ka dhe komentet, edhe me drejtshkrim mirë, po edhe me logjikë të shkëlqyeshme. Tani kjo është çështje subjektive, po Ahmet Kastrati nga Zvicra. Po përshëndetje Kushtrim Sadiku dhe juve të tjerëve. Po analistat si Matoshi, Blerim Gashi tregojnë gjithmonë maturi në diskutime. Dhe këtu hyn edhe Taulant Hodaj me qasjen e tij të moderuar. Respekt për njerëzit që flasin me arsye, me nderime, Ahmet Kastrati. Natyrisht pa ofendime, thotë. Sigurisht edhe na kemi respekt për ata që flasin pa ofendime. Ky ishte një moment televiziv, për shembull që se kapit kamera jon. Ke pa edhe regjisori, po mund ta përsërisësh. Për shkak të regjisë. Regjistru këto. Në rregull jemi tani vijojmë tutje. A kemi ndonjë lidhje direkte eventualisht? Isha në përfundim. Kosha në përfundim isha. Urdhro se të ndërprejtëm, të kërkoj falje. Ku e tham këtë sepse.